ishte të gjej në kuzhinë. Mirë se erdhe, mirë se erdhe. Mi gati për të nisur, por para se të nisim duhet të marrim pak energji, edhe përmes bisedave, gatimeve, buzëqeshjes, diellit, energjisë që japim njëri tjetrit, gjithçka i vëvulën një kafe turke, siç është ama kafe turke, dhe sot zonja Albana, apo të thash zonja Albanas. Nuse, se bërë kështu si një zonjë vërtet. S'po ta gjejmë iden, tha kënga. Pa sheqere ke? Pa sheqer, po. Një sekund, një sekund. Shumë faleminderit, me ai kosjen e duhur, me dëndësinë dhe me aromën. Ça bën kjo kështu? Merë kafe, merë, sëse ngre do të kokën, merë. Kështu që bëj kafja. Kështu që bëj kafja. Si më tek sultani. Kështu që bëj kafja. Në perandori. Jemi në rezidien, ama me ama. Kjo, ka humor. Edhe jo, të lumë shiduar dhe shumë faleminderit. Të bëf mirë. Ta kësha përrun, për ja erda pak më me vonesë këtë në grip. Ja kështu me këtë ajkosjen, me këtë ngjyrën dhe me këtë aromën që ne këtu e ndjejmë, po ju e shihni tashmë dhe dëndësinë siç e sjell vet ama turke që na zgjon çdo mëngjes, kështu me aromën e saj fort, të këndshme dhe na jep energjinë e duhur për ja të vazhduar ditën. Ja ju paça të gjithëve. Qoft mirë. Si e kemi programin sot? Çfarë do gatuojmë? Do të mollojmë. Kemi shumë punë, ja, të lëkafen sot. Edhe. Jo, jo, i kam zgjedhur shumë të thjeshta sot. Aq të thjeshta sa më s'ka. Ja. Edhe korentin, pjesën tjetër e hoqja. Kam një tort, Pasqualina. Pasqualina jote, torta po, e vajzës tënde po, i bie. Sepse goca ka lindur në ditë pashkësh. Sa e më të bukur që i ke vënë vajzës. Po. Pasqualina. Ditë pashkësh dhe ishte vetë emri i. Ah, ja, fillova dhe nga batutat e mia. Ja, ta nisë me batutë, ta nisë s'ka. Sepse nga me të humorin, dhe sa mua të më zijen në avull spinaqi, shikoni, e kam rënë këto mjetet rrethanore, më dohet e pakus fare, dhe sa më dohet e pakus fare, kur unë linda, mamaja i thot babajt të gjo, t'ja vëmë emrin Bianca, si kisha bardoshe, duke dhe majta barsin deri, na hapat që përshkoj për mpleqëri. Shkoni ma të takoni shokun e vetë, që kemi që bërë gruaja gocëta, edhe unë gocë, se dhja vesh emrin ti tha, Albana. Albana? Babi, e po në regull, po, Albana i tha shokun vetë, po, e po mirë, shkon zyrë edhe thot, emrin e vajzës, Albana. Se që ishte programuar Albana, për Bianca? Për Bianca, po. Kështu është puna dhe e vajzës time, kishim programuar diçka tjetër, dhe të lindin ditën e pashme, nga vu Pasqualina. Si janë këto emrat. Jo më kot Albana sot, do t'ju bëj tortën Pasqualina. Bukur, Bianca, ish Bianca, ndryshe. Ua, po më mirë, më mirë. Ty të pëlqen Albana apo Bianca? Albana. Ne kështu jemi Albana. Albana, më të mbushet goja plus, që Bianca, të themi të drejtën, ishin ose bicikletat Bianca, ose ato qenë të bardhë dhe shatorë. Ka shumë vajza dhe gra me emrin Bianca dhe është emër shumë i këndshëm. Është delikat. Për të dhelës, është delikat. Po me Albana të mbushet goja. E mirë, mirë. Tani. Ta këdo shë emrin Albana. 50 vjetë më pas. Shiko, si u kryu avulli, ka që desha. U zbutë spinaqi. Ka që. Pra me mitë e rethanore, nuk pra duhet shumë, absolutisht. Të gjithë të masën këtu, unë e kam prerë më përpara. Njëra më e mirë në fakt, ja kështu edhe për një salatë, që sa i mirë që u bë spinaqi, u zbutaj sa duhet, limon edhe kri piper të zi, ose pak djathe, ku diunë si qa mu të shtoni tjetër, dhe e keni gati për salatën, pa e zhytur në ujë, sepse duke e zhytur ka tendencën që të shkarkohen vlerat respektive të spinaqit. Kemi folur për plot vlera. Pra e zbutëm pak, që ka tjetër, ti themi njërë përpërë si të kemi shtuar. Masën e gjizës të bilmeti kam edhe djathin tjetër. Qëfar do lojë djathin të keni juve? Po dhe ne themi parmigjana, po ne themi grana. Por ju që atë ju doj shpirti, nuk ka problem shumë. Mi afton të jetë gjiza, gjiza rikota si të doni ju, pra onë do t'i them të gjitha alternativat, që as një nga gjizat, mos të më ngellet zbuluar pa thënë unë dhe një emërtim. Poja gjizë, rikot dhe njomës, këto tre. A bravo, a njomës shkon akoma dhe më tepër. Djathin, çfarë lloj djathit keni ju? Mjafton që nuk duhet jeti but, duhet jeti fort që t'i japi dha të shihen. Patjetër me ndihmën e vezëve, që bëjnë atë shihen delikate direkt, edhe një thelpi hudhër. Një thelpi hudhër që unë ta shtoj direkt.
pa tjetër që mua më duhen pet të gatshme sfoliat. Mos u lodhni fare fare, nëse ju doni të lodheni. Mirë, ajo është pryes që ka shumë gatime të tjera, kështu që nuk ja vlen që të hapen edhe. Por, mbi të gjitha ju çfarë nuk do të haroni? Sa unë të vodorezat, ju nuk do të haroni asnjëherë që të shtoni vajin. Edhe unë them nuk ka nevojë për vaj ulliri, nuk ka nevojë për gjalp, sepse ju e mbi ngarkoni atë shije. Vaj Florion. Asgjë tjetër. Marim të që e kemi të hapur. I pasur me vitamine e kemi thënë dhe vjen posaçërisht nga Hungaria. Tjetër. Pakus vaj. Ja. Ups, në kraun, këtej. Nuk kam shtuar krip se të shikoni. Po të doni ju mund të shtoni krip, në varësi gjithmonë të produktit të bilmetit që ju keni. Nuk vendos avezën, që mos të më pritet, por nuk ose ka dhaj që nxehtësi, sa që mua, pa. Do me japi atë defektin teknik. Edhe po edhe nuk kuptohet. Një trazim i mirë. Vendosim? Sepse... Djathin. Që kuptim ka nëse në ngelen copat e gjizës, ja. Të papërzira mirë. Edhe, normalisht, që njomza ka akoma më të përshqie njomza. Unë e kam gjizë. Njomza është pak më e rafinuar, po është akoma dhe më e mirë. Si më e pastë, si më e delikate, më e butë. Tani, a më shton dhe një vezë, Niki? Ta lumë shinduar. Një nga një dështon, apo një ka nevoj vetëm? Furën mos e haroni të jetë e para ngrohur, edhe unë op, heq dorezat. Në momentin të hapen petët, po ndërkohë ti radhisim pak ato produktet që bëjmë gjithmonë, në mënyrë që t'ja lehtësojmë pak më tepër punën. Kemi një gatim të shpejtë si torta pasqualina apo petë sfoliat me spinaq gjizë dhe vezë. 2 petë sfoliat, 500 gram spinaq, 350 gram gjizë, një thelpi hudhër, 50 gram djath parmigiano, 6 kokra vez, vaj ulliri, krip, piper i zi. Dash fotografoheni, dash shkrueni produktet. Unë ditë them që është një gatim shumë i shpejt, i shishëm dhe stinor. Spinaqin e kemi tani të pranverës të freskët. Hapim tani petën sfoliat në formën e tepsis. Biles edhe pak me vogël. Opa, timonin drejt. Edhe. Dua të pasyzem. Timonin drejt. Ja, Malbana. Dhëmza, dhëmza. Dhëmza, dhëmza. Dhëmza, dhëmza. Mjafton mos të jenë të mpreta. Ja. Këtë pjesën që mua më ngelet, pa tjetër që unë nuk do të ashkoj dëmë, ta dini të gjë. Na të bëjmë byret që ka... Do t'i vënë në formë pastaj. E këthejmë në të ëmbël, apo në të pripur, si të duham ne. Pastaj të vënë në formë, unë. Farë në betet nga brumi. Po. E afton që ta vendosë në tarë në fillim fare. No, pas e kryon vakumin. Niki, me vaj, unë të t'jap letrën. A mami, sa e kemi marrë dorën kësaj letrës. Pëjmë të njëherë. Më shpejt. Më shpejt. Zbëhet. Ikën edhe kjo pjesa këtu. E merë? Ja ta shunë që këta? E merë dhe e vendos petën. Po, shumë pak e lyva, sepse dhe peta ka dhe ndyrën e vetë. Dari sekundë, se duat bedhe tjetërën. Jo, një sekundë. Mu se vendosim këta? Jo, jo. Jo se ja futa kotë. Ajo është me madhja. Dajme, o, pak të këtu. Sepse më duhet forma edhe një sekundë për tjetërën. A, nuk e përmbysim do të tepsinë, e kuptuam. Kam thënë që në vizatim teknik kam qënë shumë e mirë. Duke ardhur, duke u përmirësuar dora, se jam marrë dorën përsa, e shkësu e shkëpun. Po kjo nuk është edhe përprerje në këtyre faktikisht, që të justifikoj dhe unë vetën,
E do robi dhe një justifikim. Ja, u bë dhe kjo. Mos e lini shumë në temperaturën e dhomës petën sfoliat, se ajo lëshohet me një herë. Unë duhet vendos këtë një herë, që është me lëshuar, është më e pa kontroluar, se lëshohet direkt, opa, ja. Ani e rëgullon veti këtë gjë. Këtu me njerë, ja merë edhe këtë brumin, tjetër vendosim brushjen. Kam gjithë tjetër me këtë unë, ma lë këtu direkt. Në momentin që, sa më, si mama, sa më, fillojnë edhe mësojnë. Aman, mama, nuk po falem dhe që të ndimon tjetër, apë sa më, sa më. Bukur është ti mund të bësh perfekt si pas logikës të ndër, por ke një, jo, po, duhet të dhe, ja edhe pak më këshu. E, mirë, e di. E di, unë e pranova vetë këtë gjë. Të gjithë mama t'ja njësoj. Nuk do të shtoj vaj. Peta sfoliat... Peta sfoliat gjithë mon hapet me gjalpë. Pra ndaj është e tepërt dhe është e panevojshme që unë të shtoj... Gota mama, një sekundë të mbëta. Të gjithën? Të gjithën. Opa. Edhe po kemi më shumë, e lëmë njënë. Dhe ta lëmë njënë edhe pak se kam këktu. Edhe dua, ja të shovë një sekundë. Shumë që në lërë dhe pak se bëjmë në një byreçkë. Po, po. Ja, bëjmë formë tjetër. Do t'i vëmë të kato. Këmë bushim me spinaq me gjizë. Betet edhe peca tjetër për të shtruar, mjefton të nivellojmë mirë bushjen. Që po e dash kam lejtë qikse. E përë dhe një lukë tjetër. Ka bëj gati petën? Ja, një sekundë, ashtë i dua vezët një e nga një të ndash, të ndash. Ti vendosim si për? Po. Atërë, fillojmë. Unë ty të të bëjmë një ty. Ups. Këtu, bravo. Tjetër mënyrë kjo e përgatitjesë? Ti bëj një gropë që të ketë që mos të më dali jashtë. Pra në rastin kur anvisat dë duan që ti hapin vetë petët, dë hapin një petë poshë, një petë lartë. Ja. Të lumë. Tani vendosit petët apo jo? Vendosit dhe petën. Ja, për vendosun se i kam duartë dhe me vesë dhe për bëj dhe këtë proces. Të lumë që në duartë. Pra, i vendosën vezët, shifeni 5 kokra vezë në bushja, peta sfoliat është poshtë, tani do t'i vendosim edhe petën tjetër sfoliat, si për, ja kështu, bukur-bukur. Rëgloj e veta të bukur-bukur-bukur. Azi tjetër si duhet, përveç se pjekjes tani, do të fryet kjo në furë, se dhjet peta sfoliat ka vezë, gjalpë. Për në gjithim që këto, nuk dola, që dola nga thembrat e gjurekut. Ajo po vëndohet. E vendosim për pjekje, kjo ishte torta pas falina. Edhe njërë shumë shumë që mos falin bushja. Po, kur ta heq dhe të pritet, do pritet në trekënd që tjetë gjdo vezë. A, të mua beti? Ndërsa këte nga fura, na paralemëron aroma edhe koa që duhet të sjellim në tryezë, për të pare dhe ju, petën sfoliat të mbushur me spinaq dhe me gjizë. Shifeni, ka dalë njyre bukur e kuqërem, e shkrifët, petën sfoliat është pjekur, ka të fishuar volumin e vetë, brënda ka të mbushjen e plot me spinaq, me gjizë, me aromat e tjera që ashtuam, i hedhim edhe njërë një sy recetës të partë të përfunduar edhe të serviru, sepse kur recetat tona përfundojnë, ne pa tjetër që knaqemi që ti tregojmë të përfunduarat të këshikuesit. I marë 2 peta sfoliat, i kemi prerë si pas formës e tepsis, 500 gram spinaq në avull, dhe theksojmë këto, 350 gram gjiz, një thelpi hudhër, 50 gram djath parmigjan, 6 kokra vez, vaj ulliri, kryp, piper, i zi. U poqë dhe është në tryest. Tek vëndi ku kishim tortën paskualina, po vendosim edhe